alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, me emrin e Allahut mëshiruesit mëshirëbërësit. Përshëndetjet i dërgojmë mbi më të zgjedhurin e njerëzimit, profetin ton sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu është shpërbleft, elus Zotin e gjatësisë, kështu siç na ka bashkuar në këtë xhami, na mundësoj të bashkohemi edhe në xhenetet e tij. Duke parë gjendjen tonë sot, gjendjen e muslimanëve në perëndim, patjetër që tema të cilën kanë menduar vëllezërit që të trajtojmë është temë tepër e rëndësishme. Sepse shëndrueshmëria në fe është diçka që kërkohet prej çdo njërit. Është çështja më e rëndësishme që pasi jemi bë musliman, me qenë të qëndrueshëm në këtë fe. Dhe ndoshta muslimani në perëndim, pra mund të jetë kapja pas fesë ose qëndrueshmëria në fe, mund duket si diçka e rrallë ose tabu, është që ndryshe nga ajo që mund të jetë në vendet tjera ose në vendet tona, ku ndihmësat për të qenë i qëndrueshëm fe janë më të shumtë. E pakta gjë, 5 herë në ditët ti e dëgjon thirrjen prej xhamisë, që me reflektu, me ndryshu, me u përgjigj, me ardhur në xhami. Ndërsa këtej është më vështirë. Dhe siç edhe thot profeti alayhis salam, pra e përshkruan atë gjendjen që vjen një kohë el qabidu ala dinihi kel qabidi ala al jamr. Pra ai që kapet për fen ose mundohet me praktiku fen, sikur ka në dorën e tij një prush. Dhe në perëndim përgjithësi, pra çdo gjë të shtyn që me u largu, shumë përveç çfarë mbetet, ajo pjesa thuash e xhamisë, e cila të nxit dhe të mban ose të përkujton me qenë i qëndrueshëm në fenë e Allahut të lartësuar. Patjetër që qëndrueshmëria në fe ka të bëjë me zemrën e robit. Është çështje që është tek zemra. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam, kur e përshkruan zemrën e njeriut, e përshkruan si puna e ajo ena që është duke vluar në të uji, si lëviz uji, ashtu është edhe zemra e robit. Ose e përshkruan në një hadith tjetër profeti alayhis salam zemrën e njeriut si pupla që ndodhet në një deg peme, e çon era sa majtas djathtas. Ama përshkruan profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër ato 7 kategoritë e njerëzve që do të jenë në hijen e arshit Allahut lartësuar ditën e gjykimit. Dhe njëri ndër ta thot: "Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid." Dhe një njeri zemra e të cilit është e lidhme me xhamin. Pra zemra e robit, kjo që ndryshoka, kjo që shpesh luhatet, paska një lidhje me xhamin. Dhe kjo xhamia boshka shkak, që ky njeri ditën e gjykimit me qenë në hijen e arshit Allahut lartësuar. Patjetër vëllezër, që xhamit janë shtëpitë e Allahut lartësuar. Janë vendet më të dashura tek Zoti i gjatësisë. Janë vendet më të mira. Janë vendet ku në të zbret mëshira, zbret rahmeti i Allahut, ku në të zbret qetësia. Xhamia është shtëpia e parë ndërtuar mbi sipërfaqen e dheut. Inna awwala baytin wudi'a lin-nas lalladhi bi Bakkata mubaraka. Thot Allahu i lartësuar në Kur'an. Xhamia është shtëpia e parë e ndërtuar për njerëzit. Në tokë është ajo që është Mekke, Qabja. Qabja që është xhami. Gjëja e parë e ndërtuar mbi sipërfaqen e dheut, xhami.
njerëzit më të mirë janë marrë pikërisht me ndërtimin e xhamive. Filloi me Ibrahimin a.s. Wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayt. Kujtoje, thot Zoti i gjithësisë, Ibrahimin kur ai ngrinte pra themelet e shtëpisë, pra e Shabes. Po ashtu profeti sallallahu alaihi wasallam është marrë me ndërtimin e xhamive. Gjëja e parë që pori profeti sallallahu alaihi wasallam kur shkoi në Medinë, çfarë ishte? Ndërtimi i xhamisë. Emigroi profeti alayhis salam nga Mekka në Medinë, qëndroi pranë hyrjet Medinës në Quba. Gjëja e parë që bori, ato ditë që ndenjë aty, ndërtoi xhaminë e Qubas. Më pas profeti sallallahu alaihi wasallam futet në Medinë. Gjëja e parë, themeli, ndërtimi i xhamisë. Se xhamia për muslimanin është jetë. Është si puna e ujit për një lule. Pra që e ka të nevojshme vazhdimisht ujin e lule, për ndryshe lulzona e lulja, për ndryshe nëse nuk i shtin ujë, nëse nuk e vadit, thahet. E tillë është xhamia për muslimanin, për besimtarin. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam gjëja e parë që bori kur shkoi në Medinë, e filloi me ndërtimin e xhamisë. Se aty po ndërtu xhamia, aty do edukohen brezat. Ajo do të jetë fakulteti, shkolla, çdo gjë për besimtarin. Aty adhuron Allahun. Dhe po të shofësh, xhamia profetit sallallahu alaihi wasallam nuk ishte funksioni i saj thjesht pra një xhami me fal namazet e kaq. Por aty ishte çdo gjë. Pjesa më e madhe e jetës profetit alayhis salam aty ishte. E shokëve të profetit alayhis salam aty ishte. Aty bëheshin takimet, aty bëheshin pajtimet, aty priteshin njerëzit, aty bëheshin mësimet, aty edukoheshin fëmijët, aty niste çeta për luftë, aty bëhej gjykimi, gjitha aty i bonte profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe patjetër, xhamia ka rolin kryesor për besimtarin që me qenë i qëndrueshëm në fenë e Allahut të lartësuar. Prej xhamive kanë dalë njerëz që i kanë shërbyer ummetit. Pikërisht prej asaj xhamisë profetit sallallahu alaihi wasallam dolën njerëz ku arritën të sundojnë dynjan. Prej xhamisë profetit sallallahu alaihi wasallam u edukuan njerëz ku prej tyre u thyn dy perandorit mizore të asaj kohe. Pikërisht prej xhamisë profetit sallallahu alaihi wasallam. Normal, prej xhamisë fillon çdo gjë. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam prandaj e filloi në Medinë pra me ndërtimin e xhamisë, e cila u bë kopësht xheneti, vend garimi për punë të mira, vend garimi për të afruar tek Allahu i lartësuar, vend ku në të u lidhen zemrat e njerëzve me Zotin e gjithësisë. Me fol për xhamin dhe rolin e saj në qëndrueshmëri në fenë e Zotit të gjithësisë, pra ndoshta do duhen ligjërata të tëra, ligjërata të shumta. Por patjetër ne do të cekim disa pika të cilat pra ndoshta na ndihmojnë dhe lut Zotin e gjithësisë që t'i bëj të tilla, pra që ne të kemi vazhdimsi në rrugën e drejtë dhe të jemi të qëndrueshëm derisa të takojmë Allahun e lartësuar. Patjetër xhamit, sahabët i konsideronin shtëpi të Allahut. Profeti alayhis salam thot për xhamit, el mesjidu bejtu kulli taqi. Xhamia, thot profeti alayhis salam, është shtëpia e çdo njeriu të devotshëm. Dhe njeriu nëse do me mat besimin e tij, le të shoh si e ka lidhjen me xhamin. Sa herë shkon në xhami? Si ka punët e namazet? Ndoshta dikush do thotë që jam në punë, në rregull, ti
ti kur je në punë, falesh pra aty ku je. Por, duhet që e pakta gjë ato kohë që ti ndodhesh pra në shtëpi, ato kohë mos lejo që me t'hik pa shku në xhami. Ta kesh vazhdimisht. Pra për shembull Yatsin ose akshamin Yatsin unë nuk jam punë. Atëherë jam ke xhamia. Sabahun nuk jam punë. Jam ke xhamia. Nëse do me e pa imanin ton, se qa grade je, shife si e ke lidhjen me xhamin. Shtëpia e çdo të devotshmi. A je i devotshëm? Si e ke punën me xhamin? Nëse njeriu s'është i lidh me xhamin, se frekuenton, nuk shkon atëherë ku është devotshmëria? Ku mbeti? Po ashtu, xhamit janë vendet më të dashura të Zotit gjithësisë. A e do dashurinë? A e do Allahun e lartësuar? Atëherë shfaqe ato. Duhet edhe ti vendin pra të cilin e do Zoti i gjithësisë. Çfarë ndikimi ka xhamia në ruajtjen e qëndrueshmërisë? Çfarë roli ka? Dhe si mundet të ndikojë ajo tek unë që t'jemi qëndrueshëm fenë e Zotit gjithësisë? Kur njeriu lidhet me xhamin, do të thotë që po kërkon të lidhet me Zotin e gjithësisë. Se në xhami kush adhurohet? Adhurohet Allahu i lartësuar. Pra kur ti në momentin që ti kërkon, pra me u lidh me xhamin, me qenë zemra jote vazhdimisht e lidhur me xhamin, me shku vazhdimisht në xhami, pra ti po kërkon me u lidh me Zotin e gjithësisë. Wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Xhamit janë të Allahut, andaj mos adhuroni me Allahun askënd. Pra, këtë gjë, lidhjen me Zotin e gjithësisë, adhurimin e Allahut të lartësuar, ne këto i mësojmë dhe i praktikojmë ku? Në xhami. Më pas, dalim dhe praktikojmë edhe në përditshmërinë tonë. Patjetër, sa më larg njeriu të jetë prej xhamisë, aq më larg Zoti i gjithësisë është. Allahu na rujt. Sa më afër, pra sa më shpesh shkojnë në xhami, aq më afër Allahut të lartësuar është. Ne na ndodh, për shembull, që mund të falim një namaz vetëm. Vallë, a është ndjesia jote një lloj sikur e fal me xhamat? Jo. E fal atë namaz, po ndonjëherë thu, a kam fal as e kam fal. Thjesht e kam kryer detyrë. Është ndjesi krejt tjetër kur ti e fal me xhamat. Është ndjesi krejt tjetër kur ti e fal në xhami. Dhe prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam nxiste vazhdimisht. I nxiste shokët e tij vazhdimisht që namazet pra me i fal me xhamat. Përpiqu që në xhami, dhe sidomos ju këtu, përpiqu që në xhami vazhdimisht me marr me qenë me ty fëmia jot. Nëse do që fëmia të ketë vazhdimsi, të jetë i qëndrueshëm fenë e Zotit gjithësisë, përpiqu që vazhdimisht pra me e marr me vete. E pakta gjë një ose dy herë në ditë të jetë me ty vazhdimisht. Se nuk i dihet jetës. Dhe ne dim shembuj të shumt, vëllezër të shumt, që ai thjesht gjyshi i tij e ka marrë për dorë dikur në xhami dhe ka ndodhur, ka ndru jetaj, është shkput, është hutu në dynjë. Një ngushtic, një diçka i ka ndodhur, është kujtu, thot. Unë kam qenë me gjyshin në xhami. Dhe sot fal 5 vaktet. Pra nëse ti do që fëmia yt, e afërmi yt pra, me qenë i qëndrueshëm dhe me pas vazhdimsi në fenë e Zotit gjithësisë, mundohu ta lidhësh atë me shpinën e Allahut të lartësuar me xhamin. Patjetër, siç e tham edhe në fillim, xhamia është shkak pra që ti t'jesh në hijen e arshit të Allahut të lartësuar. Zoti i gjithësisë na i ka bë të qarta shkaqet që ne pra na mundësojnë të jemi të qëndrueshëm fenë e tij. Dhe elhamdulillah, Allahu i lartësuar nuk e kalon këtë ummet pa udhëzim. Pra nuk e kalon huti.
dhe prej shkaqeve që na e mundësojnë me qenë qëndrueshëm fenë e Zotit gjithësisë, është patjetër gjoja kryesore është Kurani, libri i Allahut të lartësuar, i cili është udhëzim, i cili është dritë, i cili është mundësi e artë që njeriu nëse lidhet me të, nëse kapet pas Kur'anit, ta ruaj Allahu. Nëse njeriu e praktikon atë çfarë thot Zoti i gjithësisë në Kur'an, ta shpëtoj Allahu. Nëse njeriu thërret në atë, pra çfarë Zoti i gjithësisë thot në Kur'an, nëse njeriu fton në leximin e Kur'anit, në praktikimin e tij, ky njeri fton në rrugën e drejtë dhe fton pra për rrugën e xhenetit. Shkaku pse Zoti i gjithësisë e zbriti Kur'anin pjesë ishte pikërisht për qëndrueshmëri, që zemrat e shokëve të profetit alayhis salam të ishin më të qëndrueshme, t'i bënin ballë dyshimeve që vinin her pas here. Dhe sa herë për shembull vinin idhujtarët, mundoheshin të hidhnin ndonjë dyshim mbi fenë e Allahut lartësuar, Zoti i gjithësisë, menjëherë zbriste kundër përgjigjen ndaj tyre. Dhe derisa çfarë than ata? E përmend Allahun në Kur'an. Dhe than ata të cilët mohuan, sikur të zbriste ky Kur'ani pra një herësh. Zoti i gjithësisë çfarë thot? Kedhalika linuthabbita bihi fuadak. Ne zbritëm atë Kur'anin pra pjesë në mënyrë që zemra jote të bëhet e qëndrueshme. Kur'ani është shkak që zemra e robit lidhet me Zotin e gjithësisë, që besimtari të bëhet më i fortë. Por kjo ndodh kur njeriu e lexon Kur'anin me meditim. Kur njeriu mediton në fjalët e Allahut të lartësuar. Kur njeriu mundohet që ato fjalë të cilat i lexon Zoti i gjithësisë, mundohet që me i praktiku në jetën e tij. Kapja fort pas Kur'anit e bën besimtarin që të jetë më larg pamës, të ruaj ekuilibrat, të jetë më i qëndrueshëm, të jetë më i përqendruar. Dhe patjetër, nëse ne lexojmë Kur'anin, do të kemi mundësi t'i bëjmë ballë shumë gjërave, shumë dyshimeve që na hidhen për ditëshmëri. Nëse ne lexojmë Kur'anin dhe meditojmë në ato pra ajetet e Kur'anit, për shembull, do lexosh në Kur'an ku Allahu subhanahu wa taala thot: "Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala." Nuk ka braktisur ty Zoti yt dhe nuk të ka urryer. A dini kur zbriti ky ajet? Zbriti pasi profetit sallallahu alaihi wasallam i ndodhi një kohë pra që ju shkput shpallja, nuk po zbriste shpallja. Filluan idhujtarët të tallen. Thanë, e ka braktis Zoti. E urren Zoti tani, e ka braktis. Allahu subhanahu wa taala zbriti këtë ajet. Po si ishte ky ajet për profetin sallallahu alaihi wasallam? Patjetër që ishte freskim për shpirtin e tij, freskim për zemrën e tij, qetësi për profetin sallallahu alaihi wasallam. Një herë ndodhi që idhujtarët, ata her pas here hidhin dyshime. Një herë than këtë Kur'anin, Muhamedi alayhis salam e ka mësuar than prej një punojësi romak. Allahu subhanahu wa taala ju përgjigj në Kur'an. Tha lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jami wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Tha gjuha e atij personit për të cilën ata thon është gjuhë e huaj, ndërsa kjo thot Zoti i gjithësisë, pra ky Kur'an është në gjuhën arabe të pastër. Kundër përgjigje direkt. E kjo ishte shkak për shqetësimin dhe qëndrueshmëri për ta, qëndrueshmëri për zemrat e shokëve të profetit sallallahu alaihi wasallam. Ose në momentin kur erdhi ai personi me ato eshtrat, duke i shkërmosh për të tallë me profetin alayhis salam, për të tallë me ditën e gjykimit, për të tallë me fuqinë e Zotit. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah.
Qale men yuhyi al-'idhama wa hiya ramim. Na dha neve një shembull, thot Zoti i gjithësisë, dhe harroi krijimin e tij, tha kush i ringjall eshtrat pasi ato janë bërë pluhur. Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwal marra. Thuaj i ringjall ato. Ai që i ka krijuar herën e parë. Po si ishte ky ajet për profetin alayhis salam? Si ishte ky ajet i Kuranit për shokët e profetit alayhis salam? Patjetër që ishte shkak pra për përqendrueshmërinë e tyre. Ishte freski për zemrat e tyre. Po ti kështu po të lexosh në Kur'an, ke shembuj të shumt ku Allahu subhanahu wa taala përmend për shembull historitë e profetëve në Kur'an. Ama ku mësohet Kur'ani? Kur'ani patjetër do e mësosh me një mësues. E ku është ky mësues? Në xhami. Ku e mësuan Kur'anit parët tanë? Në xhami. Po nëse ne nuk jemi të lidhur me xhamin, nëse ne nuk e frekuentojmë atë, nëse ne nuk prezantojmë mësimet që bëhen, atëherë kur do e mësojmë Kur'anin? Prej kujt do e mësojmë Kur'anin? Pra patjetër që është e nevojshme që besimtari vazhdimisht me qenë i lidh me xhamin, me qenë i lidh me mësuesin, me imamin që është në xhami, në mënyrë që të mësojnë prej tij librin e Allahut të lartësuar. Prej shkaqeve që na mundsojnë me qenë qëndrueshëm fenë e Zotit gjithësisë, është kapja fort pas fesë Allahut të lartësuar. Praktikimi i fesë Zotit gjithësisë, kapja fort pas sunetit profetit alayhis salatu wassalam. Kjo janë shkaqe që na mundsojnë me qenë qëndrueshëm fenë e Allahut të lartësuar. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Qatada kur flet për këtë ajet, thot Allahu i bën të qëndrueshëm ata cilët kanë besuar, pra me vepra të mira, me punu, ja mundson atyre me bë vepra të mira në dynja, ndërsa kur thot Zoti i gjithësisë fil akhira në ahiret, është për qëllim thot në varr kur t'i bëhen njeriu 3 pyetjet e varrit. Kush është Zoti yt? Cila është feja jote? Kush është pejgamberi yt? Zoti im është Allahu, feja ime është Islami, pejgamberi im është Muhamedi alayhis salam. Po kush ja mundson njeriu të më qenë i qëndrueshëm pra këtu? Veprat e mira. Po ku do i mësojnë njeriu nëse nuk prezanton mësimet që bëhen në xhami, nëse nuk prezanton ligjëratat që bëhen në xhami, nëse nuk dëgjon këshillat që bëhen? Ku do i mësojnë punët e mira që duhet bëjnë? Ku do i mësojnë veprat e mira të cilat ja mundsojnë të afrohet tek Allahu i lartësuar? Për shkaqeve që na e mundsojnë të jemi të qëndrueshëm në fenë e Allahut të lartësuar, është kur ne e lexojmë atë Kur'anin, fjalën e Allahut të lartësuar, të meditojmë në historitë e profetëve të Allahut të lartësuar. Me lexu Kur'anin me meditim. Se Zoti i gjithësisë na fton në Kur'an për meditim. Por meditim jo si ai që promovojnë, me u lidh me shejtanin. Meditim me u lidh me Allahun e lartësuar, me Zotin e gjithësisë. E kur ti lexon ato historitë e profetëve, pra me meditim ato vlejnë edhe për ty si musliman. Pra edhe sot vlejnë për ty që ti të forcohesh në fenë e Zotit gjithësisë. Ti jesh më i qëndrueshëm, ti bësh ballë sfidave dhe problemeve me të cilat përballesh në përditshmëri. Por ti kur lexon për profetin e Zotit Ibrahimin alayhis salam, lexon Kur'an, kur ata thanë digjeni ato, thanë, dhe lartësojeni, ndihmojeni zotat tuaj. Ibrahimi alayhis salam e luti Zotin e gjithësisë. Mjafton Allahu sa ndihmës i mirë është ai. Zoti i gjithësisë u përgjigj, ne tham, o zjarr, i ftoht dhe selamet për Ibrahimin. Po kur ti lexon këto ajete, kupton fuqinë e Zotit gjithësisë, çfarë do lloj vështirësie të kesh, çfarë do lloj pra situate të vështirë të kalosh, ti më një herë kujton këtë ajete, kujton këtë fragment, këtë pjesë, këtë histori të Ibrahimit alayhis salam që e përmend Zoti në Kur'an. Sa Allahu subhanahu wa taala në Kur'an përmend histori të shumta të profetëve. Por këto nuk i përmend Zoti i gjithësisë thjesht për argëtim. Pra, hajt po dëgjoj histori të bukur të mëzej gjumi. Por, mënyrë që
muslimani me reflektu, me meditu në to, dhe me u po shkak këto ngjarje, këto histori, pra që ne të përfitojmë prej tyre, dhe një ndër shkaqet kryesore është qëndrueshmëria në fenë e Zotit gjithësisë. Por ti kur lexon në Kur'an për Musa'in alayhis salam, në momentin që del Musa'i alayhis salam me Beni Israilët prej Egjiptit, Faraoni me ushtrinë e tij pas tyre, qala ashabu Musa inna lamudrakun. Shokët e Musait thanë, oh, na arritën. Çfarë tha Musa'i alayhis salam? Kella inna ma'iya rabbi sayahdin. Tha jo, kurse si, me mua është Allahu, ai do të ndihmoj. Dhe me të vërtet ndihmoj Zoti i gjithësisë. Por ti kur e lexon këtë ajet me meditim në të, subhanallahu, thu Zoti i gjithësisë, pra e ndihmon robin e tij, e ndihmon besimtarin, e ndihmon atë që është në të drejtën. Po ashtu, prej shkaqeve që na e mundësojnë me qenë të qëndrueshëm fenë e Zotit gjithësisë është lutja, duaja. Dhe jo më kot profeti sallallahu alaihi wasallam vazhdimisht e luste Zotin e gjithësisë duke thënë ja muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. O rrotulluesi zemrave, boje zemrën time të qëndrueshme në fenë tënde. Lutje e shpeshtë e profetit alayhis salam, dhe imagjinoje profeti alayhis salam që nuk pritej prej tij devijimi, nuk pritej prej tij që devijon dhe të lindte fenë. Ai vazhdimisht e bonte këtë lutje. E kjo është shenjë që ne vazhdimisht me e lut Zotin e gjithësisë për qëndrueshmëri. Sepse ashtu siç dhe përmendi hoxha në fillim, pra gdhin musliman, ndodh Zot na ruaj që ngryset jo musliman. Kështu që e kemi të nevojshme vazhdimisht me e lut Zotin me na mbajt qëndrueshëm fenë e tij. Ja muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. O rrotulluesi zemrave, boje zemrën time të qëndrueshme në fenë tënde. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. O Zot, mos na i devijo zemrat pasi na udhëzove. Sepse profeti alayhis salam thot për zemrat e bijve të Ademit, thot janë midis dy gishtrinjve të Rahmanit. I rrotullon ato si të doj. Allahu na i boft zemrat qëndrueshme. Për shkaqeve që na mundsojnë me qenë qëndrueshëm fenë e Zotit gjithësisë është përmendja e Allahut. Vazhdimisht muslimani, besimtari me pas gojën e tij, gjuhën e tij të njohur me përmendjen e Zotit. Vazhdimisht dhikr. Jusufi alayhis salam, në situatën e vështirë që u përball me atë gruan e cila kishte post, pozit, bukuri, gjithat mirat. Çfarë tha? Madh Allah. Përmendi Zotin. Përmendi Allahun e lartësuar. Edhe ne vazhdimisht kudo që ti jesh me e përmend Zotin e gjithësisë, me bë dhikr. Profeti alayhis salam vazhdimisht bonte dhikr, përmendte Allahun e lartësuar. Dhe kjo është shkak dhe mundësi që e art pra që njeriu me qenë i qëndrueshëm fenë e Zotit gjithësisë. Po ashtu, besimtari duhet të përpiqet me ndjek rrugën e drejtë, rrugën e të parëve të ummetit. Ajo është rruga e shpëtimit. Ajo është rruga që na mundson njeriut me qenë i qëndrueshëm dhe mos me luhat, mos me deviju. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam thot na porosit pikërisht me ndjek rrugën e të parëve të tanë. Aleikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Ndiqni pra sunetin tim, rrugën time, dhe rrugën e khulafave të drejtë. Po ashtu thot profeti alayhis salam, taraktu fikum ma in tamassaktum bih, kam lënë tek ju, thot, diçka pra që nëse kapeni fort pas saj nuk keni për të humbur kurrë. Dhe përmend profeti alayhis salam Kur'anin dhe sunetin e tij. Ne vazhdimisht në namaz e lutim Zotin e gjithësisë duke thënë ihdina as-siratal mustaqim, udhëzona o Zot në rrugën e drejtë.
E kjo, patjetër, vëllezër të nderuar, rruga pra që ne duhet të ndjekim, është rruga e Ahlus Sunnetit. Është rruga të cilën na lan trashëgim të parët tanë. Sepse ne dëgjojmë shumë njerëz pra që ndoshta kanë devijuar gjatë rrugës. Shef njerëz, për shembull, që ka kaluar në ekstrem. Shafir, ky shafir, ai. Shef nga ana tjetër njerëz që e kanë lshu fare. Halal gati çdo gjë. E muslimani duhet mundohet ndjek atë mesmen, atë rrugën e mesme. Po këtë, nëse njeriu nuk vjen në xhami, nëse njeriu nuk prezanton mësimet që mbahen në xhami, ligjëratat që mbahen në xhami, atëherë ku do i mësojnë? Ku do e mësoj këtë rrugë? Kjo rrugë këtu mësohet. Kjo rrugë mësohet në xhami. Kjo rrugë mësohet duke pyet, duke u interesuar tek hoxha, duke mësuar me të. Prej shkaqeve që na mundsojnë me qenë të qëndrueshëm fenë e Zotit gjithësisë, është edukimi. Dhe profeti alayhi salam pikërisht pasi ndërtoi xhamin si ndërtesë, para saj, por edhe pas saj, edukimi i njerëzve. Dhe një prej synimeve të xhamisë është edhe me eduku besimtarët, me eduku muslimanët. Që me qenë pra të qëndrueshëm këtu, me qenë të qëndrueshëm atje kur të përballen jashtë xhamisë, dhe atje është betejë më e madhe. Atje jashtë xhamisë. Po ti nëse vjen vazhdimisht pra në xhami, frekuenton vazhdimisht, ndonjëherë ke një gabim, ke një shqetësim, konsultohesh, këshillohesh, orientohesh, mëson të mirë. Dhe profeti alayhis salam kësaj çështje i ka kushtuar rëndësi tepër të madhe edukimit. Dhe dolën sahabë që me të vërtet ishin tepër të qëndrueshëm fenë e Zotit gjithësisë. Khabbab ibn al-Arat i vendosnin Mekke hekur të nxehtë në shpinën e tij. Si të lindte besimin. Her pas herë shkonte tek profeti alayhis salam. Her pas herë tek i dërguari i Zotit. Dhe aty gjinte pra forcë me profetin alayhis salam. Po ti nëse përballesh jashtë xhamisë me probleme të ndryshme, nëse shkon me me u konsultu me hoxhën, me pyet atë që s'di, atëherë çfarë pret qëndrueshmëri? Si mund t'i bosh ballë? Patjetër që nevojitet që muslimani vazhdimisht pra në xhami, zemra me qenë vazhdimisht, jetë është xhamia. Xhamia është shpirt për muslimanin. Vazhdimisht me qenë i lidh me to. Është burim, udhëzimi. E për të përmendësh për shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam, pra ngjarje të ndryshme, ky ishte njëri që u eduku prej profetit alaihi salam, po ata ishin me qindra, që të gjithë janë shembull të qëndrueshmërisë. Dhe muslimani duhet të përpiqet, sidomos me fëmijët, të cilët janë amanet. Dhe për këtë amanet patjetër që do t'japim llogari ditën e gjykimit. Dhe prindi do të pyetet para fëmijës, do pyetesh për fëmijën tënd. E nëse ti nuk e lidh ato, pra sa ai pret ti ta edukosh, ti ta mësosh. Nëse ti këtë çështje pra është çështja dytësore, çështja e fundit, atëherë çfarë pret? Muslimani vazhdimisht duhet, për shembull, një herë në javë ta ketë rregull, ligj, si thon familje. Thot, unë kam një ligjërat në javët patjetër, bashkëshorten, fëmijët, të gjithë ke xhamia. Të gjithë ke xhamia patjetër. Dhe kjo do të kthehet në dobi tek ti. Do të shikosh, do ndryshojnë inshallah me lejen e Zotit gjithësisë, ti do fillosh ndryshosh. Se do dëgjosh, një herë, dy herë do dëgjosh. Do ndryshosh në lidhje me bashkëshorten tënde. Do të ndryshojnë bashkëshortja në lidhje me ty. Po fëmia, ai nëse ti nuk e mëson pra, s'ke mundësi vetë, paktën me mësu ke xhamia. Ai ty do mësojnë se si ty të respektojnë kur thyhesh mosh. Ai aty do mësojnë se ka detyrime ndaj teje. Kështu që patjetër prej shkaqeve që na mundsojnë
të jemi të qëndrueshëm në fenë e Zotit gjithësisë, është edhe thirrja, ftesa, që ti fton tjetrin. Dhe thirrsin e konsiderojnë si puna e mjekut. Mjeku ta përshkruan një sëmundje, t'jep ati ilaçin. Po ajo është njeriu më i kujdesshëm që mos me me u godit. Kështu edhe ti, nëse je vazhdimisht pra thirrës, ti nuk pret që të sulmojnë, ti je gjithmonë sulm. Nuk ke mundësi fra që të sulmojnë ty. Prej shkaqeve që na mundsojnë me qenë të qëndrueshëm fenë e Zotit gjithësisë, është patjetër ajo që tham fillim, shtëpia e Allahut lartësuar. Me i lidh zemrat me shtëpinë e Zotit gjithësisë, me ardh vazhdimisht, me qenë i lidh me xhamit e Allahut të lartësuar. E kjo patjetër Zoti i gjithësisë thot në Kur'an: "Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi." Bëj durim me ata të cilët i luten Zotit gjithësisë, pra në mëngjes e në mbrëmje. Dietarët flasin, thon, këta janë për qëllim, thot, njerëzit e xhamive. Janë për qëllim, thot, ata të cilët e falin namazin me xhamat. Porosit Zoti i gjithësisë në Kur'an. Po ashtu, profeti alayhis salam thot në një hadith, përgëzoi ata të cilët ecin në errësirë për në xhami me dritë të plot ditën e gjykimit. Dritë të plot ditën e gjykimit, pra në orën e Siratit. Atje ku është errësirë, ai që ka qenë në xhami, ka frekuentuar xhamin, ka shku shpesh në xhami, ai me lejen e Zotit gjithësisë do të jetë dritë për të. Me qenë i qëndrueshëm dhe atje, me lëviz, me hym xhenet. Prandaj unë lut Zotin e gjithësisë që na mundësoj të jemi të qëndrueshëm në fenë e Allahut lartësuar. Na mundësoj që këto shkaqe të qëndrueshmërisë të mundohemi të vëmë praktik në jetën tonë. E lut Zotin e gjithësisë, ashtu siç na bashkoi në këtë xhami, na mundsoj të bashkohemi edhe në xhenet, vazhdimisht ta lutim Zotin e gjithësisë, o rrotulluesi zemrave, bëj zemrat tona të qëndrueshme në fenë tënde. Allahu ju shpërbleft për ftesën, Allahu ju nderoft, Allahu na bashkoft vazhdimisht në punë të xhairit. Allahu ju shpërbleft edhe për dëgjimin e mirë. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah shpërbleft hoxhën për këtë fjalë. Allah zogjë në mundsoft që këto vepra që i kemi bë këto 2 net, edhe se normalisht ka edhe vepra tjera, po këto që kanë qenë më të dukshme, më të theksuara, Allah zogjë të na i pranoj. Dhe lutem Allahun që të jenë shkak që të përforcohen këmbët tona dhe stabilizohen gjymtyrët tona. E lutem Allahun zogjë që Allahu të shpërblej ata që kanë ligjëru, ata që kanë dëgju, ata që kanë kontribu dhe ata që kanë organizu çdo send që të jetë natë që sonte e kemi pa dhe mbram. Edhe lutem Allahun zogjel që ashtu siç na bashkoi sonte, na bashkoi edhe shumë herë edhe shpesh herë. Në shtëpitë e Allahut të zogjel në ato mezhlise ku përmendet fjala e Allahut edhe ku mësohet feja e tij. Allah i shpërbleft për sabrin, Allah i shpërbleft për prezencën dhe Allah zogjel ashtu siç na bashkoi sonte këtë vend, na bashkoi në xhenetet e tij. Çdo fillim ka edhe mbarim, edhe ky seminar me lenin Allahut, ashtu si filloi
më pranë të vërtetës.